Kriza ekonomike duket se po jep ndikimin e saj dhe tek depozitat e bankave të cilat nuk kanë shënuar rritje që nga gushti I vitit të kaluar. Madje ka nisur 2013-ën me rënje. As dhjetori periudhë që shoqërohet me shtim të kursimeve për shkak të prurjeve të emigrantëve, nuk shënoi rritje të depozitave. Nga të dhënat mujore të Bankës së Shqipërisë, rezulton se në janar të vitit 2013, depozitat arritën në 928 miliard lekë, duke shënuar një rënje prej 0.2% me bazë mujore. Por tendenca më negative u konstatua në muajin dhjetor, ku depozitat nuk rritën me bazë mujore. Përgjithsisht gushti dhe dhjetori janë dy periudhat sezonale kur bankat I gëzohen rritjeve të depozitave për shkak të prurjeve të emigrantëve. Ndërsa në gusht tendenca ishte normale, dhjetori 2012-s për herë të parë shënoi një stagnacion të kursimeve. Tendenca negative e depozitave ka ardhur si rjedhoje e uljes së kursimeve në valutë gjatë 3 muajve të fundit. Madje në dhjetor rezultojnë të jenë të rrequr nga bankat rreth 50 milion euro. Valuta është rrequr në dhjetor si nga individët, ashtu dhe nga korporatat jo financiare. Kursimet në lekë shënuan një tendencë pozitive në dhjetor për të rënë sërish në janar. Në fund të 2012-s depozitat në lekë në total arritën 930.7 miliard lekë, duke shënuar rritje me 5.5% me bazë vjetore, apo rreth 25 miliard lekë. Një vit më parë ndryshimi vjetor ishte 11.5%, apo rreth 90 miliard lekë.